vjetra djem të tërpojës janë fut në narm dhe janë kryesort në betejen e Koshares në brigatën Agim Ramadanit, I cili ishte komandant I legendar që kishte një poet që ka pushkën. E cili deklaron mushtershin syt nëse pushoj, lirin tënde me ndruar, mallkuar qoftë gjako im nëse më vrasin pa luftuar. Dhe beteja në Koshare, thash, krahasova me betejën e Qerbelas, me betejën e Termopileve, sepse bashin luftime në rrasin e Zogut 2300 metra mbi nivelin e detit. Dhe unë në teren kam qenë, në teren do të jam, dhe sot është mision historik kombëtar. Ruajtja e investimit të shtetit të qendresës historike të shqiptarëve njëherë dhe pastaj mbështetjes titanike të pandashme të aliatëve tanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretërisë së Bashkuar